Po thuaj se kanë kaluar 3 javë që kur ka filluar viti i ri shkollor, kurse nxënësit vazhdojnë të kenë mungesë të librave. Ministri i Arsimit Jeton Shaqiri ditë më parë ka deklaruar se të gjitha shkollat janë furnizuar me libra, por këtë deklaratë ministrit e kundërshton kreu i komunës së Tetovës, i cili sot deklaroi se në komunën e Tetovës ka mungesë të librave në të gjitha gjuhët që mësojnë nxënësit në Tetovë. Kasami tha se nëse ministria nuk do të furnizojë me libra, atëherë do të detyrohet komuna që të sigurojë të njëjtat. Edhe unë si kryetar edhe komunës Tetovës nuk do t'i lërë nxënësit e komunës Tetovës pa libra. Prandaj ministri le të më demantojë me punë, le të siguroj libra dhe nxënësit e Tetovës duhet të kenë libra dhe me libra të mësojnë në shkollë. Kasami më të shtoi se janë bërë të gjitha përgatitjet për në dimër në përshkollat fillore dhe të mesme, duke siguruar navë dhe drujnë për ngroje. Ndërkaq, qeveria hodhi poshtë dhe kërkese në komunave të Pologut për pushim të zgjatur dimëror. Kasami kërkoi edhe një herë të rishikojnë vendimin, pasi sipas tij qeveria ka dëshmuar se ka kapacitet që mësimi online të funksionojë gjatë periudhës së dimrit. Ne kërkojmë që qeveria të veproj në mënyrë të arsyeshme, mos veproj me kokëforci vetëm për shkak që e kanë humbur pushtetin lokal, e kanë humbur përkajen e tyre nga qytetarët. Ne kërkojmë që kërkesa e arsyeshme e kryetarëve të komunave të Pologut dhe përkraur edhe nga kryetarët e komunave tjera që të kemi riorganizim të vitit shkollor. Ne në asnjë moment nuk jemi për shkurtim të orëve të nxënësve, por përkundrazi ne kërkojmë të riorganizohet mësimi që ose të kemi zgjatje të pushimit dimror dhe brenda të kompenzohet brenda muajve të verës kur ka kushte më të favorshme, ose një pjesën më kritike gjatë kulminacionit të të ftohtit në dimër të kemi mësim online që vlerësojmë se qeveria na ka bindur në vazhdimsin të kaluarën se i ka gjitha kushte të plotësuara që ky mësim të jetë efektiv. Pra, kërkojmë edhe njerë nga qeveria që të jetë arsyeshme në vendimet në interes të kursimit e energjisë elektrike. Për ndryshe, ne si komunë nuk do të lejojmë që të ketë ndërprerje të arsimit të procesit edukativ arsimor, ne do të përkrahim me gjitha mundësit që i kemi shkollat që në mënyrë të rregullt të kryejnë gjitha procesin. Nga Alianca për Shqiptarët akuzuan se prindërit shqiptar detyrohen që të bëjnë fotokopje në vend të librave që edhe kushton shumë. Akoma duhet që ne shqiptarët librat për fëmijët tanë t'i kompenzojmë me fotokopje, e të mos flasim për përmbajtjet skandaloze të tyre. Nga Ministria e Arsimit dhe Shkencës edhe si vjet për sëritën refrenin se tashmë është përmbyllur procedura për furnizimin publik për pajisje me libra të shkollave fillore dhe të mesme. Autorsinë të cilave e ka kjo ministri dhe së në javën e parë librat do të dorëzohen nxënësve. Pastaj, Ministria e Arsimit dhe Shkencës ndroi qëndrimin dhe tha se libra nuk do të ketë deri në përfundim të gjysmëvjetorit. Lind pyetja: a janë fëmijët tanë dhe si vjet viktima të tenderëve të dyshimt? Akuzuar nga Alianca për Shqiptarët. Në 12 shkollat fillore në komunën e Tetovës, gjithsej mungojnë 28.246 teste shkollore për nxënësit shqiptar. 4.923 tekste shkollore mungojnë për nxënësit Maqedonas dhe 1.974 tekste shkollore mungojnë për nxënësit që ndjekin mësimin në gjuhën turke.